Siç e dini edhe në varësi të zarfit, duhet të votoni për opinionistin dhe argumentuesin tuaj të preferuar Po, nga ta kemi? i gjithë paneli. Kristi, si dhe bëjmë votimin? Një pra si. Një emër. Po një emër duhet. Okej, atëherë Stenaldo për ty argumentuesi më i mirë? Nuk mund të abstenoj? Jo, jo. Do voto se duhet vota. Se ka një shpërblim pastaj. Keq më vjen, po natyrshëm e gjej mendimet e mia më të përshtatshëm me Mirin. Mali. Unë kam dy persona, po një pak ma shumë ke, që e mujti, po shumë afër kanë. Mirë. Greta? Stelina. Do me thënë Miri dhe Stelina më pëlqen më shumë. Por votat e Stelina, okej. Jimbo? Menimet më kanë pëlqyer shumë, sidomos e Polës Knej. Valloj menimin më të mirë e ka Stelina. Okej. Okej. Selin? Do doja shumë t'ju kisha bërë një pyetje, por nuk arrita. Gjithsesi, mendimet tuaja ishin okay, Ne nga të vazhdojmë dyja diskutimin palët. jashtë, Po. gjithsesi, nuk është. Unë votën time jap Stelinës. Okej. Kishe dash me thamë për Kena, po s'mundem se jam kundër ajo, edhe për mu Stelina. Okej. Vela? Unë do ja jap votën time për Kenas, për koherencën. Për shkakun që e ka jetu në vetë Stelina, unë e jep Stelina. Kristi? Gjendesha më shumë e Mirin. 4 me 5, Stelina, 20.